Unë jam shprehur kundër Donald Trumpit si kandidat, sepse më kam prekur si shqiptar, si qytetar I këtij vendi, edhe si kryeministër, deklaratat për Kosovën, për muslimanët, për emigrantët, dhe nuk jam I vetmi. Përkundrazi, jam I pik uji në detin e prononcimeve të pafavorshme ndaj tij gjatë një fushate ku përfshihet gjithë bota, sepse Shtetet Bashkuara janë një pikë referimi për gjithë botën. Dhe zgjedhjet e Shtetit Bashkuara janë zgjedhje natyrshëm I përfshin të gjithë. Por sot ai është zgjedhur nga populli sovran për të udhëhequr Shtetet Bashkuara dhe respekti im si kryeministri I këtij vendi, respekti ynë si qytetar të këtij vendi, për popullin, qeverinë amerikane, për presidentin si mishërim I vullnetit sovranit, ashtu si dhe miqësia dhe alianca jonë strategjike me Shtetet Bashkuara, asgjë mund të vijë në diskutim. Dhe vërtet, ndjej keqardhje, le ta themi me fjalën keqardhje, për banalitetin e disa agallarve dhe qallarve të kafes së madhe të politikës sonë, që janë kaq mundje lehtë sa duke sikur sot gati sa nuk janë kohen presidentit Amerikës për mua. Por nuk funksionon kështu bota, nuk funksionon kështu Shtetet Bashkuara dhe nuk funksionon më kështu as Shqipëria që un kam nderin dhe privilegjin e madh të qeverisë.